mbrëmshme, njësër situatës. Unë, nga që kam punu vetë në ekzekutivë, kuptoj. Mirë për në situatët vështira, duhet marrë dhe vendimet të vështira. Nuk mund të kondicionohet që farë të lojë vendimi, dhe më thënë në funksion, nuk mund të kurbohet logika ekonomike, këndë vështrimi i largët, dhe më thënë për para në funksion elektoral të gjdo gjëje. Zgjedhjet në Shqipëri bëhen gjdo 2 vjetë, një herë administrative, një herë politike, fatkeqësisht për drejtë janë gjithmonë politike. Edhe 2 vjetë është një periudhë shumë e shkurtër për të parë largë ekonomikisht. Dhe nuk mund t'i marim vendimet nëmë këtë lojë presioni. Prandaj unë do të aftoja Zotin Kryeministët merte disa vendimet guximshme. Çfarë themon? Njëra i tavani, 800 kW shkoj ke 1000. Pse? Nuk është puna sa do kursejmë nga 800 që apo 1000. Puna është t'i vejmë njerëzit të kursejmë. Dhe në fakt kjo psika e përgjithshme popullore, kjo trëmbje e përgjithshme që do paguim shumë e shumë, e ka bërë efektin. Tani nuk është nevoja më të shkojmë të gjobisim, atë pjesët më të mirë që ka Shqipnia, mësusin, në punësin, sa i shkon aty mbi ato 800. Kjo e para do të thojët, edhe të shirojemi nga ky, po e zemë tension që kam familjet në këtë fush. Nuk është kjo që e zgjidh problemin, se problemin do të zgjidh dhe një politik afat gjatë industriale dhe energjetike, që për drejt nuk është fatkesisht shumë pak gjëra për bënë. E dyta, e shikoj që i bredh poshte për pjeta për Shqipëri dhe thotë këto do marrin 7%, këto do marrin 5%, do ngritë rroga e mësuzve, pastaj do rritë oficerve, pastaj shkon ke teatri, thotë do të i operas, do ngritë e këtyre që këndojnë, pastaj shkon ke i prozës, thotë jo këto, se këto nuk recitojnë mirë. Unë gjykoj që kjo është një politika materiale në këtë lojë fushë. Ky vend ka nevojë të ngrihen pagat në mënyrë masive, 25-30%. Një të kenë kurajën për të bërë këtë punë, sepse 10% që tani i ka korroduar inflacioni, gati 10% i ka korroduar inflacioni gjithë tyre viteve, dhe rritja reale vetëm 10-15% do jetë. Sepse me këtë punë, po të ngrehen si piramide pagave, jo të shkëpusim brënda piramide sektor, sepse do të aprishim edhe këtë raport që ka vetë vete. Ka një logik pagat se si qëndrojnë raport me njëra tjetërën. Unë them të marim kurajën këtu si parlament, të bëjmë ndryshimet në bugjetin e këti viti dhe ati viti që vjen, që pagat të shkojnë paktën minimalisht. Është momenti, jemi në krisë, sa rrimë arnojmë, bëjmë skemat vogla. Jo t'i shtojmë 2.000 lek, ti 4.000 lek, ati tjetërit t'i ngrejmë në blok pagat. Një, sepse që t'i japim pak stimul dhe administratës publike, t'i japim dhe rinis mos marrë rrugët e migracionit, se sa vlen kjo politikë për bloku e migracionit, nuk e di që nuk mjafton kjo. Por ky është sinjali më i afërt, më i shpejt, më i ndjeshëm, pasaj pjesa tjetër do të dojë vite e dekada. Po kjo mund bëhet, po të kemi kurajën, po të hekim dorë nga disa shpenzime tjera. Dhe kjo pasaj nuk kemi nevojë të futemi çdo 2 muaj në një skem kompensimi, ndryshimi me punë që grimash. Grejmë rrogat, duke ngritur rrogat do ngrihen kontributet për gjithë sistemin e sigurimeve, kemi shansë, kemi lloj hapësire për ngritje dhe pensionet. Kjo është një politike guximshme, në qofë se duan të bëjnë, qofë se duan të shofin më largë se sa zgjedhjet. Kupto? Edhe të kenë një vizion, dhe më thënë, më afat gjatë për ekonominë këtu në Shqipëri. Unë nuk kam as zgjedhje, as mrekullueshme, se nuk kam, fakt, po këto 2-3 propozime, themë, qofë se do kenë arsyet mjaftueshme, duhet i marrin konsiderat. Ju faleminderit.